Përshëndetje, sot do realizojmë një recetë shumë të shijshme dhe tepër të thjeshtë. Do bëjmë byrek tre këndër si në byrektore. Për recetën kemi nevojë 500 g miell, 300 g ujë, 10 g kripë, 120 g gjalp, 250 g gjysë dhe 2 kokë ravezë. Si fillim, hapim miellin dhe hedhim kripën. Pastaj shtojmë ujin pak nga pak dhe përzijem me dorë avash avash. Fillojmë dhe bëjmë brumin me dorë që brumi të bëhet i tërë dhe të ngjitet i tërë bashkë. Pastaj e punojmë me dorë në vendin e punës. Kjo zgjat për gjatë 10 minuta. Pasi e kemi punuar dhe brumi ka marrë formë dhe është mbledhur i gjithë, hedhim pak vaj nga sipër, i hedhim dhe pak letër dhe e lejmë që të pushoj për 1 orë. Pasi brumi pushoj një orë, tani mund dhe të punojmë brumin. Me pak vaj në planin e punës që mos të ngjisë brumi dhe me rulon e pasticherit do fillojmë dhe të hapim brumin në formë katrori. Dhe pastaj do marrim gjalpin, gjalpi duhet të jetë i butë dhe do vazhdojmë ta vendosim në gjithë tërësinë e brumit. Duke shtypur kështu siç e shikoni në video me gishta dhe pastaj duke luar mirë gjithë pjesën. Pasi bëm këtë, marrim dy anët, i mbledhim njëra sipër tjetrës, duke përputhur mirë cepet e brumit. Dhe pastaj e mbledhim brumin në formë roleje, por më para do ta hapim në këtë mënyrë. Si që thash, e mbledhim brumi në këtë formë, në formë roleje, duhet të ngjeshet mirë brumi. Pasi e lam të pushoj ankor prap 30 minuta të tjera, tani mund ta hapim brumin. Me rulon e pasticherit e përdorim dhe të ndihmojmë që ta hapim sa më mirë. Gjithmonë hedhim pak vaj që mos të ngjesi dhe vazhdojmë e hapim në këtë mënyrë. Me 500 gram miell, me këtë recetë që ne përgatisim, do bëjmë 10 byrek tre këndësh. E presim në 2 brumin dhe pastaj e bëjmë me 5 pjesë, që do thot 5 pjesë nga 2 copë, 10 copë. Brumi është pak si i butë dhe ka tendencë që të ngjitet dhe her pas herë duhet të hidhni vaj. Pastaj vendosim një mbi tjetrën dhe e lejmë të pushojë edhe 10 minuta të tjera dhe pastaj brumi është gati. Në këtë kohë lyem tepsin që do vendosim në furrë, lyem me vaj dhe shkojmë te brumi. E marrim një nga një në këtë mënyrë me rolen dhe fillojmë të hapim brumin. Më përpara kemi përgatitur përzierjen gjizë, dy vezë, pak qumësht dhe kryp dhe piper dhe po i vendosim përgatitjen në midis të byrekut. E bëjmë mbyllje në këtë mënyrë dhe ja dhe byrekut tre këndësh është gati. E vendosim në tepsi, kështu i bëjmë dhe në 9 byrekët që na kanë ngelur. Ja hapim në këtë mënyrë. Shikoni pra si do hapet dhe para se të hapet komplet, cepin majtas, e mbyllim pak dhe pastaj bëhet, formohet breku tre këndësh. Ja ky cepi këtu që shihni, fillimisht dhe pastaj mbyllim brekun. Pasi vendosëm, kjo do shkoj në furrë për gjatë 20 minutave në 200 gradë. Ja dhe byrekët dolën nga furra, duken dhe janë tepër të shijshëm dhe të shkrifet, ashtu siç janë dhe byrekët në byrektore. Pra nuk ka asnjë sekret dhe ju mund të realizoni byrekët në shtëpi si byrek dyqani. Nëse kjo recetë ju ka pëlqyer, abononi në kanalin tim. Ju faleminderit.